Që diçka kishte ndryshuar u kuptua që në mëngjesin e 28-orit me anë të një lidhjeje direkte. 7 televizionet e vendit treguan këtë pallat 4-katësh në periferi të Tiranës, anonim pas një tabel apo ngjyrë. Fillimisht njëre tymi dhe pluhuri dhe më pas struktura që qëndronte ende në këmbë. Një mision i realizuar për gjysmë, pasi është dashur ndërhyrja e ekskavatorëve për ta rrezuar të tërin, por në këtë kënd të vogël të Europës që është Shqipëria, kjo ishte një risi. Kështu nis shkrimi i të përditshme si italiane Corriere della Sera. Janë më mira ndërtime, pallate, vila, restorante dhe bare që duan rrezuar pasi janë ndërtuar në një anarki të plot. Nga përfundimi i diktaturës, fal dhe kthimit progresiv të terreneve më parë të sekuestruara nga komunizmi, shumë pronar nisën të ndërtonin përgjatë detit dhe lumit. Dy hapa larg fabrikave të mëdha, pranë spitaleve pak centimetra larg pallateve të tjera. Rezultati, pas 20 vjet demokraci, bregu shqiptar është kthyer në një varg të vetëm apartamentesh, hotelesh dhe qendrash turistike. Nga Shëngjini në Veri, në Ksamil gati në kufi me Greqinë, në disa rrugë, sidomos në kryeqytet, është e vështirë që të kalosh në këmbë. Madje në rast zjarri apo të ndonjë urgjence mjekësore, nuk arrin të kalojnë as zjarfiksi dhe as ambulancat. Më pas erdhi Edi Rama, piktor, socialist, ish kryebashkiak i Tiranës, i zgjedhur kryeministër në zgjedhjet e 23 qershorit të kaluar, i cili tha: "Mjaft më me abuzimet në ndërtim, do të pastrojmë Shqipërinë." Ai dërgoi mjete për të shembur përbindshat prej betoni në kryeqytetin që kryeministri e njeh si xhepat e tij. Është vetëm fillimi, premton qeveria, por do të jenë 4 vitet e mandatit që do të tregojnë nëse është vetëm një bluf apo një kapitull i ri për vendin. Ndërkohë shembjet dhe sekuestrimet vazhdojnë. 7 ditë pas Tiranës, telekamerat u postuan në Vlorë, por gjatë Bregut një ndërtesë 7-katshe. Brenda pak sekondash, gjatë pasdites ndërtesa shembet duke u kthyer në rënoj, por ata që paguajnë pasojat janë ata që kanë bler banesa në këto ndërtesa pa leje. Emigrantë shqiptar që jetojnë në Itali, Greqi, Francë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe shumë kosovar në kërkim të një banese në plazh. Çfarë do të bëhet me apartamentet e tyre? Për momentin asnjëri nuk e di. Disa kanë arritur të marrin një lloj dëmshpërblimi, të tjerë shpresojnë të fitojnë gjyqin, por çështja është bërë dhe politike. Mes shumë dërtuesve abuziv ka edhe më shumë se një deputet. Ndërtesa e fundit që pret të shembet, sipas radhës, është ajo e kompleksit jon pranë detit në Vlorë. Mes emrave të ndërtuesve figuron dhe ai Vjerri të Lulzim Bashës, kryebashkiaku aktual i Tiranës dhe kryetari i Partisë Demokratike, tashmë në opozitë. Ai e cilëson si një sulm politik. Qeveria përgjigjet me faktin se drejtësia është e njëjtë për të gjithë dhe se çdo ndërtim abuziv duhet të shembet.